Bizneset në vend përballen me masa administrative nëse nuk respektojnë legjislacionin e punës në fuqi. Fakt ky që del në pah jo vetëm nga inspektimet rutinë, por edhe nga ankesat që depozitojnë punonjësit. Referuar të dhënave zyrtare të Inspektoriatit Shtetëror të Punës dhe Shërbimeve Shoqërore, rezulton se përgjatë periudhës janar-korrik 2024 janë ndërmarrë 261 inspektime më shumë për respektimin e standardeve të punës, sipas legjislacionit në fuqi nga bizneset, me një rritje prej 4.6% krahasuar me një vit më parë. Të dhënat tregojnë se inspektimet për ankesat janë rritur me 31%, ku 63% prej tyre rezultuan me masa administrative, si pezullim, paralajmërim apo gjob për bizneset që kanë kryer shkelje në kurrizë të punonjësve të tyre. Informaliteti gjithashtu vijon të jetë një shqetësim që rëndon mbi fuqinë punëtore, pasi shpesh detyrohen të punojnë të padeklaruar duke humbur kështu çdo lloj profitimi që vjen nga të qenit pjesë e sistemit tatimor. Punëmarrësit informal të identifikuar gjatë proceseve inspektuese rezultojnë në rritje krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë në masën 52%. Konkretisht janë 1524 punëmarrës informal të futur në skem gjatë procesit inspektues nëpërmjet marrjes së masës urgjente pezullim aktiviteti, duke dhënë kontribut për sigurime shoqërore dhe shëndetësore, minimalisht plus 17 milion lek në muaj pas deklarimit në buxhet. Sipas të dhënave zyrtare, 33% e inspektimeve kanë përfunduar me masa administrative, apo 24% inspektime më shumë krahasuar me 2023-shin.